Gjithë që fari doli për para e shkatroj. Për pasoj, kalimi një tornadoje në për këtë pjesë të qytezës Greenfield në shtetin Amerikan të Iowa se rezultoj edhe me viktima në njerëz. Autoritetet e këtësh me konfirmuan se ka disa të vdekur, por numri sakt ende nuk dihet. Fatkesisht, na duhet të themi se ka fatalitete nga kjo tornado, edhe të lënduar po ashtu. Numrin e sakt nuk e dim ende, por lusim të gjithë ata që nuk mund t'i gjejnë të afërmit e tyre të na kontaktojnë. Qendra e Greenfield, qytetës me rreth 2000 banor, është shkatruar gati plotësisht. Banorët që mbeten pa kolm mbi kokë janë duke u strehuar në zona pak më të largëta. Autoritetet shpallën orë policarkës deri në 7 të mëngjesit, e cila mund të zgjatet edhe gjithë ditën e mërkurë nëse ka nevojë. Kjo tornado fatkeqe, por edhe disa të tjera më të qeta, pasuan një më të ligë me stuhi të fuqishme që kaploi pjesën e Amerikës e cila njihet si Midwest, ose përëndemi mesëm i shtetit. Pos dëmëve në qendër të Greenfield, ato shkatruan edhe disa turbinat të erës në të cilat hasën gjatë rrugtimit të tyre. Tornadot janë fenomeni shpesh në këtë pjesë të Amerikës dhe shfaqen më së shumti në muajt prill, maj e qershor.